Kancelarja Gjermanisë Angela Merkel e presidenti i Francës Emmanuel Macron nuk kanë hequr dorë nga një plan i tyre. Ministri i jashtëm Gjerman Heiko Maas po thot se dy liderët kryesor të bashkimit evropian e kanë në top agendë rikthimin në tavolinën e dialogut dhe pajtimin mes Kosovës e Serbisë. Por në fjalimin e tij në Bundestag, ky e bën të qartë se ata refuzojnë ndryshimin e kufive si rezultat i marrëveshjes finale kosovaro-serbe. Po punojmë që të rinisim dialogun politik Kosovë-Serbi, sepse kjo është më shumë se e nevojshme. Gjermania dhe Franca organizuan takimin e Berlinit vitin e kaluar, dhe nëse ka lëvizje, atëherë do të organizojmë prapë një takim të tillë. Edhe emërimi Miroslav Lajçak, për emisar evropian për dialogun, është lajm i mirë për të krijuar një momentum të ri. Qëllimi është që të largohemi nga zgjidhjet që prekin kufit, e cilat janë parashtruar në tryezë, jo vetëm nga palët në tavolinë, por edhe nga tjerët që duan ndikim atje. Këtë deklarat Maas e tha në seancën plenare, kur u diskutua misioni ushtrisë gjermane në kuadër të KFOR-it. Krye diplomati gjerman thotë se kanë mbetur pa kushtar të tyre në Kosovë, dhe ata kryesisht këshillojnë rritjen e kapaciteteve të forcës së sigurisë kosovare. Por e sqaron se qëndrimi i Bundeswehrit në Kosovë është ende i domosdoshëm për çështjet të sigurisë së krejt rajonit. Mbi këtë qëndrim, ministri gjeti përkraje të fort nga deputetja Renata Alt. Shtet Mitrovica fjot din Kur e vizitova qytetin e Mitrovicës vitin e kaluar dhe kalova urën e Ibret, kisha ndjenja të përzjera. Mitrovica është simboli mos pajtimeve ndër etnike. Paqja në Kosovë, sidomos në veri, është ende labile, andaj prezenca e KFOR-it atje është e domosdoshme, sepse është ofruesi i stabilitetit në krejt Ballkanin. Natyrshëm për prekjen e kufive është partia ekstremit të djath Alternativa për Gjermani, e cila Kosovën e quan shtet monoetnik e krijes të Bruxellit e Washingtonit. Madje deputeti i saj Anton Frizen e quajti Kosovën vendi u dhequr nga krimi e korrupsioni. Kosovo ojte ishte në faktisht monoetnisha shtat rigjet von krigsverbrechern geprägt von organizierter kriminalitet von menschen organ... Pas debatit të parë, Bundestagu mban edhe një të dytë dhe në të vendos për vazhdimin e misionit të ushtarëve gjerman në kuadër të KFOR. Aktualisht në detyrë janë 70 ushtarë, por qeveria në Berlin planifikon të vërë në dispozicion deri në 400 sish.